Super jet kompani me ma bo pak thullu. Malçore, be mani box. Po me ndo ma teçi, moderator të une, ta nena, ka korgi për ja rrasë të rjeni, po që të ka une? Mo, nuk blokoj unë kërkanu, alloj, unë se prejk e ekranit, hiq, me bom jut ose blok. Juzef. E, mu i ban vaki, bëndë shumë. Bon, bon, o bos, se prejk i alloj, s'ko bo bloka une, se vjuzef. Hajde, malçore, be mani box. Hajde, hajde, a kena bërë? O kim, o Josef, a njërë. A thonë në da imë. Sa i keme gjatë e kallonë. E, na ka supportu edhe. Hajde. O ne, moj, kush ka supportu a ki dorez? O ne, a pitovave që kam. Hajde, më më i gjatë një një, hajde. O kita, a ki dorez. Hajde, kit ka pak zotë ju be koftë. Një me djallë. Hajde, 500 vetë, Allah, ju rujtë kitë. Hajde, kit ka pak. Se kam të fërë një më dojtë. O, ja, li, soj, dhoj, ju, Allah, që shimre, që pe e marrë, nësë ke mansurë, ojë, që shimre, mansurë, dhe kam, qëllimin e kam ta mush, ti e kam qëllimin me të mund, dhe mansurë. O, ku shko, pak se une, ma gjuni 30 sekundat e fundit. Fajnderit, butik, fajnderit për këto pozitivitet që me jemi që shimet, që të vojnë të imë shumë në zanë. Si dhe, me ditë se njoni për moderatorëve më bënë që si dela, me dhe më bënë që si bloka. Pa shafaminën shpate presë, po nuk pedija, po dhe nuk besoj që bënë të gush, hitës besoj se i kam ketë të mitë. Ti që i po mbanë follow, valoj po, nuk besoj, me së mështinimi e ketë. Kanë e kanë bë bloka, po kalëzën të gush dishtë. U beke ato fështani e shumë falemderit, qëta të shumë vetë, Allah i urojt, falemderit, me laj e me shirë. Uj, bro, me veç të halëj malzorës me pitë. Dhe që ma bo fullo, falemderit, dujtë, zotit. Falemderit, që i urojt, kejtve. Mesin që buksë. Hajde, ma busha! Hajde, buksë, buksë, buksë! Nese ma ta kanë buksë. Arit, king, arit, gjallu! Hajde, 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 Albanos! Good, ja, mara bu, s'ka shans me këta afitohet loj. Afitohet loj njeri me ketë. 5-0, ej, a jeni mërë normal që a kini bo gjallit e qizit. E kisham qil tiktuk. Albanos ke mërë në box. Albanos ke mërë në box. Në kom si te kisham qil tiktuk e 5-0, hej. 23.2. Vizi. Ani, une me pëqohme. Besim, doja pucki, beting, shkodroni, faliminderit, keve shumë në spes. Ej. Jamaj, thank you very much. O, pas, zoti, më zdoq me malë. Alisa, kalof shmirë, malë se ore, kalof shmirë. Tëng. Ne, në besë përqurë, në në kamë. Po, shkrej. Hajde, malë se orë të dua. Alisa, të dua. Kam vlen kryt pasha në nënën, se këne i dinë, sa shumë vlen ishin. Të dua. Kononën, edhe ka që shumë më më bëkërim, e thira rynin me ma prun një oki, se ma kohaj një oki, tapi. A, gjamullin life, a? Aj, kukus, që shumë kam dhëmë kërryt. O, pa shërëf të, se kini dinë. O, as në përdej ka s'fullin ka të shoma. Non, faleminderit, non, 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 non. Pa shënonin në ka kopë kërita, se keni i din. Shë, temperatur. Shumë, shumë faleminderit, sare, kida, krejtve. Krejtve shumë falemendir, malësure, he. He. Lule burë, falemendir. Shumë bërë interesat bëjën e ti. Bërë shurve. Hajde, bërë zemër, he. Lajka, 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 bre, lajka, ojlë, ojlë. O, lajka, bre. Dhe që shtë kam pra në Evropë, ty e kështë? O, në Evropë jëmë linë, zemër.
Po thamë, s'di që ishtë kanë pranu. Po, sonë ty nuk di që ishtë kanë shumë pasoshe. E ma, o, s'di i vala. Vje dhe. Garantë se jam... A u dësë së ligësh? Vala, okej, okay, për nashta, ma shumë. Se se hudrat që që kanë për kanë thejlbin. E i se për... O, s'ka bërë në vëlloj, ka se jem ka du me mujtë, bërë një me njëtë e mujtë këtë farë bubicke. Hej zemër, gjithin me filter në lajfëm. Po zemër, pëse? El Medina, faleminderit. Po pëse? Pëse ti je natyrale, je ma mirë? Po mua, e kuna përja për më sujë e malësone. E pëse për për dohonin, dohonin të dëmë të në shëndetin. Ma sujë që a je mjekë me profesion, a je budalicë. Infermire. Infermire, ja, okej. Okay. O në kokë na ma nalë su te, unë jam mjeke. Po, në me te e budalit me litra. Shumë, që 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 rrugë, bë. O, Losh, ka të mija bëni lojtë, aja ka njësë më kapë gjume. Malësora, a ki na njësë në operacion për ime më fëtyrë të anë? Jo. O, me në filer. Jo, veç, vesht e kom drejtu. Në fëtyrë së vështë në fëtyrë? Jo, ja. E, të fanim dhe... Po, asë të më në me mujtë vetë aku, ku pa e dopë të shkrejta. A, dëmë dhe t'lullë njështë. O, isha Allah se mush, mëna Allah. O, Allah, isha Allah nuk e mush. Hajde. Qa ke thonë? Qa ke thonë? Vë busë. Jo, si kanë busë të bune. Valoj, si kanë. Pasha Allah, si kanë. Ka më mirë i ki. I kom pasë, po i kom hekë, se më kanë e ti për keqë. Ekstresh! No, stop. Olo, jetë mërë sporaj, vlojen. O, bani lojt atë... Ekstresh! U mytne këto, mytne! Ekstresh! Olo, jetë mërë sporaj, se se ki ekstresh! O, pa share të ekstresh, edhe s'po boj sen, hej! Ku me po me Gjulionin, adin që atë bëna? Që mund t'ishtë lojë në penali lojvin krejt? Hajde njësë. Njërë, zështë penali live-in, se ashtë të kështë të spëmurre, ka edhe penali live-in. Halë, falem dhe. Penali live-in, tjani. Ja, që mu penali live-in, letë vinë të... Hajde, mërë i ekstresh, bëni të shka! Po pëse po rrënëse, se ki më i ekstresh, më rrënëse. Po i ekstresh e kam pospodin me shfridzura austin këta. Kanë sa ki ekstresh? Uatë, zuharik! Që, me një liber, që klak? Tak. Kida, faleminderit. Po. Ja, papa, në. Hej, a ju butalit, a ka u bicikla? Alla, me masurit, kësha shtimë. Po, që a kibre që po kruash, a ta ka gjithë gjuga, qka? A ju s'po kruna, veç e ndrejshë... Te izgen, anë, ka peshtre nga esh, krak, edhe s'livrit, mo. Po, dhe? E dije, Edmedin, faleminderit. Atë ka kom zhuga. Po dhe nëse sas cërë. Kam për shtërë nga e qështësion, edhe... Pasur e pësë të kara fama? Valoj 2100 vejta, unë se di që është me ra fama, pa këpëtën. E pëse, da, janë një këtë që tu me të famë shumë edhe i bjenë tensioni. Si puna jute? Jo, se mua së më karoni, ku mojt një vjetë. Një vjetë reshte, ku mojt... Ja, fama, i ke posë 5.000, 10.000, 20.000... Temer, ti nisja ti këtu ki të bani ka 10.000 vejta në live për një vjetë. Një vjetë reshte. Që dhe mund të më vina audienca, langësullin. E, zemër, une, jam qaja që i kom posë ka 60.000, 70.000... Në vala qërë e dorët, zemër, vishë po kënë qepë e të buca dhe me po hajgare, që në nana për TikTok. Jo, seriozisht e kam. Unë valoj se tham as nana, as baba, as kërkushe. Ja, zë nana, për natë të dinë, për një mre, Mansurja o Shqiptarja. Prajsi mama, hello. O Shqiptarja që ka vejz edhe ka vejz, pa, për një me ka vejz pa u degeneru. Ta është dore në zamër, dohet me full ka del shpirti, ka vejz pa degeneru. Nej, se shumica e njerëzve kanë thonë. O, Endre! You are small, baby! Small! Leila! Ta vidu a lu i moj?
Oj, qik e fitova lojë. Unë janë i përshë, po që janë bërë. O, Endre, falimin dhe. Soare, Kida, Hedija, Elmedin, Sora, Volje, falimin dherit. Hajde, një dherë. Ka të zajan, qëta. O, Endre, të dua e zanën. Jo, vëlla, nuk u degeneru, marësori. Apo, më vjen, 500 vejta e nga brellosh, ka la hile, bërë një lajka.